Mirë kthehemi në studio, ka nisur biseda me Dash Sulën para kohë. Dash, shumë faleminderit që jeni në studio. Kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua, Gjoj, që jam për ballë te dhe shpresoj të kemi një debat konstruktiv dhe sinqert, ashtu siç mendoj që do të dëshironi gjithë televizionin, tuaj, po edhe gjithë shqiptarët, sepse në situatën që kemi mbërritur është një situatë që unë vetë personalisht dhe shumë miqtë e mi që takoj dhe kudo, ka një zhgënjim total dhe madje edhe në portavolinë apo në moment të caktuar në biseda informale, e them që mua më vjen turp që jam pjesë e politikës, jo vetëm mua, se ka edhe shumë burra të mirë edhe zonja të nderuara në politikane, po që kemi marrë erë gjithë. Kemi marrë erë gjithë, është një ambient toksikum, mjallë i pisët, i korupcionit, të cilët ka rritën e nivele, të cilët është ngritë, nuk di, i keqë, i korruptuar, këtu respektohet, ose ngritë pjedestal, në mod, kurse pjesa tjetër, mjallë, sepse sot ishëm një miku në tim prokuror, që është shumë ndershëm, ka kaluar me vetë tingë, me gjithë janë që e takoha një moment që pim kafe, më tha vetëm kaq, tha, ore, tha, shiko punët tuaja, tha, hallat tuaja, tha, po si ka mundësi që më thotë ti gjë? Nuk duhet, po bëm gjithë të gjëjtë, tash ka marr fund këtë. Tash si mund të marr frym opozita, demokracia, sepse kritika ka si për majorancën, ashtu edhe për opozitën, kur duhet dominonin ato për majorancën, ç'është e vërtetë? Gjoj, ti ke mjaft drejtë edhe shpjegimi që mund t'je për të mendoj unë nga shumë, unë nuk mendoj që jam unë me i ditur politikan, apo njëri të cilët mund t'ja për rëqetën të shërimit të kësaj situate. Por unë të pakten, ashtu si e kuptoj unë, ashtu si e ndjej unë, unë mendoj që dy gjëra janë. Një e para, qëfar ka në dorë majoranta, qëfar ka në dorë opozita. Po e filloj nga opozita, mos e them nga majoranta. Opozita, unë e kam thënë të gjithë, edhe në debatet, në diskutimin dhe mbledhjet e grua elementare, e vitmi a gjë që ka në dorë opozita është karta morale, ka moralin. Asgjë tjetër nuk ka opozita, sepse po të shikosh gjithë shka pushtetet të cilët i merë majoranta, qëfar do lëkë edhe kompetenset që i takojnë të opozitës, si që është rasi Komisionit i Moreve, të rrugullorës të guvenit, të kushtetutës, të vendinit gjukatë kushtetuse, të pas zbatu shmëris të tyre, gjithë shka të intimidimit që i bëti institucioneve, apo të korupcionit galopant që ka përfshirë gjdo institucion, është të mershme, dhe, por në njëtën kohë, është kjo që unë e kam thënë, nuk mund të ndodhi ku çdo qoftë, personi X apo Y, që cilët e është në opozitën, dhe të cilët qytetarë shqiptarë në 2013 ne në përzuan nga pushteti për shkak të korupcionit. Dhe nuk do të ishte logjikshme që të thuash tani që unë, që kam qenë pjesëtar i kësaj majorance, qeveria ime e jona, dikur, në 2005, 2013, ka patur korupcion, por po themi në terma ideal, po diskutojmë që kanë vjedhur 100 milion euro dhe që korupcioni në këto 8 vite, dhe tashmë në këto 10 vite që janë socialistët, kanë vjedhur 1 miliard euro, dhe do të thotë që ne jemi më të ndershëm se sa ato. Kjo nuk mund të shkojë në kjo. Dhe unë nuk jam për këtë që të timasim në këtë lojma. I fundit është hajdut, është hajdut. Si e që vjedh bankën, si e që vjedh vetë vjedh me nga bida, po vjedh një banes. Pra, du t'i ndajmë të gjëra. Por, fatkesisht, politika këtu në Shqipëri nuk ka ardhur drejt përmirësimit, ka ardhur drejt degradimit, dhe këneta politike, korupcionit, për gjatë 33 viteve, përsëri nuk ka ardhur drejt përmirësimit, por ka ardhur drejt degradimit, dhe është për të ardhur këtë, dhe po të shikosh atë që ka bërë krahasimin, pra, nga hajdut të vegjel që kemi patur, apo hajdut me një masë aktuar X të vjedhur në 2005-2013, tani nga 2013 këte kemi hajdut më të mëdhej, po për krahasimin nga me trajse, apo me grushta, me thas e me kamiona. Kjo është të mërshme. Dhe kjo është e që ka vra shpresën qytetarëve shqiptarë. Unë për vetë, po jo them që personalisht, duke qenë që kam qenë nga 2005 dhe 2013, e kam kuptuar shumë edhe kam lexuar shumë mirë dhe votën qytetarëve 2013, dhe mendoja dhe gjykoja që ishte kisha ardhur momenti që ne do të ikim nga pushteti, sepse nuk i bëm gjërat ashtu siç duhat. Okay. Por ai besim të cilët të kishin qytetarë shqiptarë, edhe të kishin rinia, nuk
nuk u marr në konsiderat fare zero nga Zoti Rama dhe nga gjithë partia socialiste, sepse mjafton të marrësh indikatorët. Këto janë gjojtë të cilët masin dhe e thonë, marrim indikatorin që është më kryesori dhe do të thosha që nuk ka nevojë më të diskutosh më gjatë, edhe indikatori që është i lëvizjes së qytetarëve, imigrantëve, trive, trejeve, familjeve në nevojë apo familjeve të mesme, të cilët janë ato të cilët ikin nga syt këmbët çdo ditë dhe shifrat janë tronditse, flitet mbi 700 mijë, 800 mijë qytetarë brenda 10 viteve që janë larguar nga Shqipëria. Pyetja është thjesht, këto njerëz largohen për çfarë? Për një jetë më të mirë? Pa diskutim, largohen sepse s'ka shpresë tu, pa diskutim. Dhe shikoni që nuk ikin më vetëm ato të cilët mund mos kenë mundësitë ekonomike të vogla për të, po themi në gjuhën popullore, për të mbushur barkun me bukë, por të ikën shtresa e mesme, të ikën treja të cilët janë të shkolluar, pastaj kjo është e tmerrshme. Dhe së fundi, merr vetëm një rastin e fundit, kemi në buxhetin e shtetit të vitit 2024, këto kaluan llogaritë profesionet e lira, ato që trumbetuan përpara 2 vitesh, 3 vitesh që kanë zero taksimin profesionet e lira, tani do të grumbullohet 35 milion euro në buxhetin e vitit 2024 nga profesionet e lira, që do të thotë që Gjermania, këto vende, çfarë marrin to, po themi të IT-s, po themi të elektrohut, të mekanik, profesionet të lira të ndryshme, dhe këto i thonë, i ikni, mos e shofim këtu të zhdukni, ose që rasti i bonës të bebeve që gjithë shka flitet e diskutohet për emigrantët që mund të kthehen, po të shikosh me gishtet e dorës janë ato të cilët kthehen, edhe për bonësën e bebes, për sëri këto i edhe të që qështë historisë të kësjesi vëllimisht prap ja hoqen, pra janë shumë gjëra që diskutohet edhe pastaj është kjo problemi zbatimit të ligjshmërisë nga ana institucioneve. Ne, fatkeqësisht, parlamenti është në ditën më të zezë, po them. Unë nga patur fatin të jem nga 2005, por nuk ka qenë kështu. Për post rezervat e mia që kam maksimale për Zotin Berisha në qasje si ka bërë politikën, si është sjellë brenda Partisë Demokratike, por për hirë të vërtetës, flasë brenda konturëve të marrëdhënies qeveri ekzekutiv parlament edhe brenda funksionimit të komisionit parlamentareve. Nuk ka qenë ashtu Zotin Berisha. Ka defektet madje të mëdhaja që mund të them dhe nuk mund që mund të shtjellojmë në një moment tjetër gjëra të tjera, por në aspektin e Zoti Berisha ishte një shtetar. Pa vite nga një moment të ndoshta dhe reflektimi për shkak të qeverisë nga 92 gjardhë në një gjardhë më parshme, sepse shikoje që ka pas hapësirë jashtëzakonisht të madhe, opozita flasim gjithmonë në fjalën dhe në komunikimin dhe janë marrë vendime shumë të forta në kuptimin të bashkëpunimit dhe të marrëdhënieve të pavarësisht që unë kam qenë kundër ndryshimeve kushtetuese të vitit 21 prill 2008, sepse, por bashkë me katër kolegë të tjerë, por po të shikosh, hapësira ishte mjaft e madhe opozita, apo marrveshje shumë të tjera. Ose mund të marr vetëm një rast, unë marr në rastin për sa i përket të zgjedhjeve të bashkisë të Tiranës, ose zgjedhjeve vendore, vetëm për problemin e certifikatit janë shtyrë zgjedhjet 2 javë në atë kohë. Në një kohë që pa diskutim ka patur problematike dhe atëherë, e kupton, por nuk ka qenë elementi kriminal, ka qenë kaq i përhapur që dilte në mënyrë të hapur. Nuk bënte vaki që po themi siç flitet rëndom në protokollin e gjëra që thon njerëzit që deri dje elementi kriminal apo po themi të fortët ishin deri tek një gjob makine, tek një bllokim makine, por nuk vinin dot në vendimarrje në tavolin apo të ishin në listat e deputetëve të kryetarëve të bashkisë, a kupton, apo të merrnin të ishin në biznesin e tendra që të hynin në pjesë biznesit të ndershëm. Kurse sot tani po të bësh analizën bashki, analizën në rang qarku apo rank Shqipërie, shikoj që ke mjaft njerëz që do të janë të arrestuar në elemente kriminal, të cilët i kanë investuar të gjithë paratë e krimit. Unë nuk mund të harroj, unë kam punuar deri në vitin 2005 në prokurorinë e përgjithshme, kam patur fatin që të kemi komunikime edhe me antimafinë italiane, prokurorët antimafisë italiane. Edhe fatkeqësisht zoti Vinja, që ka qenë kryet prokurori i antimafisë në atë kohë, e thoshte dhe këmbgulte që Shqipëria banda e krimi në Shqipëri dhe bandat kriminale të Shqipërisë, krimi organizuar në Shqipëri, thoshte fatkeqësisht është duke forcuar për ditë dhe po nuk morët masat të qysh në këto momente fort, do vite, dhe tani ju e patë qëfar tha Nikole Grateri, që është përgore antimafjes së Napërit, që tha krimi organizuar dhe bandat kriminale të Shqipërisë janë në vendin e tretë në Europë dhe në Amerikën Latine, kjo është të mërshme. Apo përgorori Katanzarës janë
madh katazarët për sa përket investimeve të real estate në investimeve këtu, ka patur shkrimet tjera të fundit për sëri nga investigimi që kanë mediat e huaja. Pra, është, nuk ka shpjegim gjojtë që të thua që tu të ndërtohen nga 25 vjeqarë, nga 30 vjeqarë, 20 vjeqarë të kjenë pasurit maramense të investimeve në pasurit e pajluqme. Përcjell dhe një model. Edhe shikojnë të një spagu, po ku bën hetimet pasurore dhe shikojmë që ndërtime bloqe, nuk po bëhet më fjalë për një godinë, por flasim për bloqe godinash ose sipërfaqe të mëdha ndërtime, sepse sigurisht parat të rrjedhën nga trafiku dhe korrupsioni, ato nuk mund të majnë nëpër shtëpi, ato do të investojnë. Dhe sigurisht gjen rrugën. Edhe unë kam thënë trojka që i bie, krimi organizuar që bie parat, politika që i mbështet, edhe biznesi bën bashkë dhe vazhdojnë në këto investime dhe që dëmtojnë totalisht biznesin e ndershëm. Okej, dashi, jam dakord në shumë pika të parashtrimit dhe tani jemi në një moment ku koha nuk është aleat i opozitës, sepse kemi ramën i mandat të tretë dhe gjasat nuk janë shprezdënse që mund të ketë një kthes në zgjedhjet e ardhshme. Po humbet një kohë e vlefshme në këtë, po themi, bashkim, pa bashkim, pati një propozim nga partitë e vogla, është hequr fjala bashkim nga fjalorit paktën me Bashën, dhe çfarë ndodh me grupin e tjerë të deputetëve guximtar që thanë një të vërtetë? Nuk duhet as Basha, as Berisha. Gjoj, tani, unë e kam të qartë rrugën time se ku do të shkoj kjo gjë. Dhe këte kam thënë dhe kolegëve dhe vazhdojmë dhe të qëndroj fort të asaj ideje, e thashë që është një fillim të emisionin që karta morale është ajo që ka opozita. Se ka shumë rëndësi fjala nga kujt gojt del dhe kush e thot dhe kush e artikulon, se qëfar është politika. Me imajin qëfar ke si person, si grup politik, apo si një forcë politike, dhe mesajin qëka ti për cil të qytetarët të tjerë. A diskutim unë nuk i heqë asë dhe një pikë, edhe asë një presje të gjithë mjetëve të cilët përdor majoranca, pa diskutim, që janë mjetë shumë të forta dhe të cilët bëjnë të mundur, sepse du të kemi një gjë parasysh, si që ishë në zjetë 25 prill të 2021, sepse a ishë njësia masë, nuk mund të masë fare asë 14 majin, asë 6 marsë, sepse më shumë e kemë brenda vetit dhe qytetarë pasaj ndikojnë pa diskutim që mjetë ato i përdorën, po nuk ishë nevoj të i përdorën shumë, ose i ka përdorë edhe mund të fitoshin, ose nga Afrika për se kishën që do fitoshin, mihel i përdorën, aq sa përdorën edhe arritën ato rezultate. Por kurse në 25 prill të llogarit ne ishim pa bashki, po themi pa polici, pa ushtri, pa zgjasja, me një pa koalicione zgjedhore, pa asnjë lloj me ndryshim 5 herë kodit zgjedhor, me 3 herë ndryshim kushtetutës, prishje marrëveshje 5 qeshorit me 30 korrikun të 2020-s dhe përsëri u nda me 35.000 vota. Në një kohë që fort LSI-ja që ishte partia që quhet sot, ajo kishte 110.000 vota dhe merr 4 mandate. Dhe partia Socialdemokratë e zotit Doshi nga 35.000 vota merr 3 mandate. Pra u deformua dhe rezultati pa diskutim që do të thotë. Ishte edhe pak gabim taktik i opozitës. Gjitha, po prapse nuk ishte, në edhe bashkim mekanik, ta them unë ashtu, po prap bashkim mekanik, ti marrë vota shumë nuk të shkojnë, kuse koalicionit janë mënyrë tjetër, form tjetër, sepse dhe mund të përfshihet gjithë në një listë, po prap mos menon që vinë votat në atë lloj forme. Por si do që t'ishem, dërpreje koalicionit, që hera parë, prishe koalicionit me qysh nga 92-shin, në zjedhët 92-shin, e deri tani. Por ka një gjë, përsëri që qoftë opozita nuk është e bashkuar, nga aja deri tek zhëja. Dhe po të kujtohet ju e mbani mend atëherë thënia fashme që kishte Rama që aleancën e qelbësirëve të gjithë thoshte bashkom, kushdo qofshin vetëm për të rrëzuar Berishën, për të rrëzuar Partinë Demokratike me aleatët e saj. Edhe unë kjo shprehje unë nuk e marr shprehje si është shprehur në aspektin pozitiv të gjuhës letrare, por atë aspekti që do të thotë që ti do duash patjetër nga aja drejtë gjë thash përsëri, duhet të bashkohemi pa diskutim. Kemi nevojë për çdo lloj vote. Dhe mekanizmet janë dhe ekzistojnë. Unë nuk jam nga ato të cilët do të marr domenin e vërtetës apo të asaj që kam thënë, por nga muaj shtator kam kërkuar dhe kam thonë, që duhet filluar nga Zoti Berisha, i cili fatmjesisht dhe fatkesisht... Nga burimet që ti ke qenë shumë i sinqert me Berishën edhe për balë. Pra i ke thënë që doktor me ju nuk fitojnë do të. Dhe djetë që grupimi që është pas ti do të mbështes atë si kandidat për kryeministër në një garë eventuale, patëm rikonfirmimin.
Unë në këtë rrjedh do ta pranoj grupimi pavarur Berishën. Edhe një herë Gjoj, unë kam thënë që zgjidhja nuk është zoti Berisha për të ardhmen e opozitës. Por edhe pas zotin Berisha nuk ka zgjidhje. Që do të thotë? Që zoti Berisha do të prevaloj arsyeja, madje arsyeja gjithmonë arsyeja, që të shikojmë që nëse do ta bëj për vete dhe për një grup caktuar që të jenë deputet në 2025, kjo është një, po them, një fatkesi e madhe. Unë e kam thënë dhe gjithë kolegëve, siç unë dhe shumë kolegë tjerë, të cilët do bënim një pakt thjesht për të patur një mandat në xhep edhe për të marrë një rrogë 4 vite të tjera, kjo për mua do ishte një tradhti që unë personalisht dhe kolegët e mi do t'i bënim qoftë demokratëve pa diskutim, apo dhe gjithë qytetarët shqiptar, apo në momentin aktual ku jemi, që unë personalisht dhe kolegët e mi, të cilët kemi një zë ndryshe në të parlament, përsëri do të thosha që do ishte një tradhti për demokratët dhe për qytetarët shqiptar, sepse nëse në do të duheshin të lipiheshin pushtetit për benefite personale apo të familjarëve tonë, përsëri kjo do ishte të mërshme dhe unë nuk e konceptoj kështu politikën bashkë me gjithë kolegët. Edhe se fundi apelonin ndërgjegjes së tij, pra. Edhe se fundi do të thosha që nga aspekti i politik dhe demokratik, edhe debatit demokratik apo të funksionalitetit të një demokracie, më mirë si që jemi ne, po themi, më fali për dërgjuhën popullore që thonë kashte tjetër gjë, se sa këshu si që janë aty ku janë të Partia Socialiste, që ka zero debat, zero problematik, flenjë gjumë gjithë gjarat. Unë nuk pretendoj, edhe gjithë kolegët e mi, po nga 2005, kur unë kam arritur në parlament, kam gjetur burra dhe gra, zonja dhe zotrinë të nderuar tek Partia Socialiste dhe Partia Demokratike me titull profesor të pafundëm. Ishim të zgjem. Tani, edhe në vitet, unë isha aqë i rritë, në vitet turp, kur të vijet të debatoja, ose kishe ngarkesa, po të themi, për para atyre, për të folër, sepse ishim profesor, Zoti Ruka, Fatos Nana, Namik Dokle, po të themi, tjere shumë, Emilita Mekti, apo në kravë tjere, Besti Mustafajri, Gjep Uka, Gzim Karapici, shumë deputete, ama nga 2009 të pasaj, filloj pak nga pak, dhe sot është një parlament mediokër, ndjes, por unë, a dhe kokra të mira. Pa disurim, nuk them që s'ka, edhe sot, edhe unë e kam thonë që Shqiprin 20-50 kokra janë ato të cilët e trazojnë politik, në korupcion, edhe në parlament, në politikët gjithë, edhe me biznesin, edhe biznesi të cilët e majnë peng të Shqipri. Kurse pjesa tjetër, në një farë mënyrë, në përthemi në thosë, jemi sklever të kësaj pakice të cilët kontrolonë gjithë shka në këtë shëqëri. Por, unë po jo theme, nuk du absolutisht fy asë dhe një kolegë, asë të opozitës dhe asë të mëgjërandës, po ashe pa faqme, ti eshë deputet i parlamentit të Shqipërisë dhe sinqerisht mos e njoh unë apo kolegët mi të njohim kolegët të majorancës, pyesin ajer ku kush si e ka emrin ky. Ky zonja ose ky zotëria është të mërshme. Realisht nuk i njihni. Nuk i njihni edhe ne. Imagjino qytetarët mi, se tani për çfarë detyre kemi ne që vim atë. Në jetë unë jam nga ato që edhe ftesa kur e marr nga mediat ose gjithmonë them detyra ime si politikan është të bëj politik, jo të fshihem. Jo të jem njëri që të kur nuk dua se që kam kërkuar në media të them që më merren apo në emision me gjëra absolutisht s'ka për ta bërë asnjëherë, por fakti që kam ftesën nga mediat tregon që aq sa di un, po themi, me budalligun tim e bëj dakord e bëj politik ose jap një kontribut dhe kjo do të ishte detyra e çdo politikani. Pra, edhe intervista e fundit që kishte sa ishte ambasadori në detyrë që është sot i ambasadës amerikane, më lexova me shumë mësi dhe thoshte në momentet caktuara, detyra kush e politikanëve, kjo, detyra parlamentarëve, kjo, detyra profesionistëve ndihmore, dhe i bota krahasimin me Amerikën. Gjoj, ja, ne kemi hyrë, se jam i bindur, ndoshta pa të marrë pyetjen, se do të bësh atë pyetje për gjendjen aktuale të cilat jemi ne në parlament dhe me të situatë të cilat. Po, pyet, çfarë do ndodh? Çfarë do ndodh? Si jeshini rrugën përpara? Un po ju them shumë sinqerisht që mos mendoj që ne jemi komod, mos mendoj që ne jemi të lumtur, që në këtë situatë që jemi. Dhe përposa sa çfarë ne akuzohemi, un
kryetari i grupit elementar zoti Bardhë dhe gjithë kolegët që kemi një mendim ndryshe ose kemi qenë atë që kemi thënë që nuk është zgjidhje as zoti Berisha dhe as zoti Basha, kemi tentuar dhe kemi bërë këtë lëvizje opozitare pavarësisht që jemi bashkuar me zotin Berisha dhe që kam thënë unë nuk i heq asnjë pikë, asnjë prej ndryshimeve të mia, për sa përket mënyrës se kanë funksionuar Partia Demokratike me zotin Berisha, por kjo nuk më pengon, nuk më pengon, sepse më e keqja më e madhe sot në Shqipërisë, po e them, është majoranca, nuk është opozita. Pavarësisht që opozita pa diskutim duhet demokratizohet, duhet forcohet, duhet bashkohet dhe duhet ketë kartë morale shumë të forte, atë që ka thënë ju dhe nuk do të isha kurse si për asnjë emër, as për zotin Berish, as për zotin Bash, as zotin Meta dhe asnjëri tjetër, këto emra të cilët janë konsumuar politikisht në funksionet presidentit apo të kryeministit apo të ministrave, po do dëshiroja edhe pa diskutim që opozita do të kishte një qasje komplet tjetër. Do të kishte, unë kam propozuar që ne do të bëjmë një risi. Risia do të ishte kjo. Mendoj unë që kreu qeverisë, ekzekutivit do të dali përpara një figurë e pastër, pa një kaluar terrët, i papërfolur, që të ketë një ndeshmëri, sepse unë e kam thonë dhe them shpesh që ky vend ka nevojë për burra dhe gra që kaq ta duan Shqipërinë, edhe kaq të jenë të ndershëm. Jo më shumë, kaq, sepse as unë jam margaritari, jam kristali i politikës edhe i shoqërisë shqiptare, apo që s'kemi gjunahe, apo s'kemi problematika, por kur shikoj veten time që kam 100 herë apo 1000 herë më shumë moral se sa disa kokra aty, apo që ketë njerëz të opozitës të tjerë, të cilët mund të jenë kandidat për kryeministër. Madje do të avancoj edhe më tej që edhe qeveria në hije, duke filluar nga ministra qytetore, kur të dalim përpara qytetarëve shqiptar, më të hershme. Patjetër, edhe kur dalim përpara qytetarëve shqiptar, ne do të dihet kush është ekipi, jo siç është sot, që Partia Socialiste, që po është zoti Rama, po ishte kandidat për kryeministër, është kryeministri i ardhur që kandidoi në 2021-shin dhe pastaj ministrat vuri ato që cilët arrati në burg, zhdukën e gjëra. Nuk është, aty do të japësh mundësi qytetarëve që votën që ti jep, jo vetëm si subjekt, por edhe si individ, kush është kryeministri kreu ekzekutivit, kush janë ministrat, dhe kaq mjafton që ti vesh me një platformë të qartë dhe të ekspozuar të pastër që qytetarët të gjykojnë jo vetëm programin e forcës politike, të cilat thjesht ngjelet një shkrutër e zeza mbi të bardhë në ato letra, por edhe të personit të cilët ai voton, që do ta di që është gjoj apo është dashur kush tjetri. Kjo është shumë e rëndësishme. Si është rrugtimin e Lulzim Bashës, sepse that bashkim, por ju në fakt unë datë prej ti për një parim moral për atë që i bëri rizgjedhjen me një grup më të reduktuar të antarësis, gjithnjë më të reduktuar deputet, edhe Basha sot për kërkon të imponoj regula të mëdha të lojës pa patur numra, apo për themi aspektet tjera. Unë, kur u ritheva nga një periudhë dhe shkëputur në politikë në vitin 2021, sigurisht jam rikthyer në saj të kërkesës në ratë parë të demokratëve të Peqinit, të qarkut të Elbasanit, sidomos Peqinit dhe Belçit dhe gjithë tjera, sepse po ta shikoj në aspektin tim personal, vazhdoj një rehati të familjes sime, por unë mendoj si qytetar, kushdo në çdo lloj fushë, në çdo moment duhet t'i japim kontribut. Dhe kjo është sepse jemi të vdekshëm në këtë botë, edhe sa jemi aq sa kemi mundësi tona, kur jemi tri edhe aktiv, duhet t'i japim kontribut, sepse ndryshe nuk do rregullohet jeta e brezave të ardhshëm. Dhe pa dhe një ftesë dhe nga Basha. Pa diskutim dhe nga zoti Basha dhe e kam respektuar atë ftesë, pavarësisht që unë kam qenë ndër njerëzit e afërt, jo të zotit Basha, aq shumë, flasim për periudhën 2017-2021, për shkak dhe të pamundësisë të kontakteve aq të forte, duke mos qenë në atë periudhë aq afër në politikë, por gabimi ose çmenduria kolektive që bëri zoti Basha, sepse zoti Basha i ngelet, zoti Basha i ngelet ajo çka u bëri gabim në zgjedhjet, në ndjekjen e mandatit në 2019 dhe mos pjesëmarrja në zgjedhjet vendore, ajo ka qenë një çmenduri e cila sot po jep efektet, sepse çdo vendim politik të cilët merr lideri, ai është kryesori, sepse ne mund të shmendim që të gjithë, edhe themi të ikim, por para e liderin kryer aty, i cili që do të thotë që edhe kur fiton të atribohet shumica ty, e fitores, edhe kur humbet do t'i presësh po ti ato shigjella. Dhe sigurisht edhe pas 25 prillit, unë, për hir të vërtetës, me sinqeritetin më të madh, nuk kam qenë që zoti Basha duhej të rëndë se kishte mbyllur ciklin me 25 prill të 2021.
21-shit. Ne pastaj mos harrojmë mënyrën se si janë bërë fushata, mos flasim që ne i dim, i kemi diskutuar brenda që ka qenë një shumë gabim, si është konceptuar vetëm rreth figurës së tij, duke hyrë me një makine dhe mos ashtu gjë të tjera. Në një kohë që Rama bëhet komplet lojë tjetër, se si prezantohet e jepte më shumë fuqi deputetit apo strukturave poshtë, ndërsa zoti Basha mendon se ta kishte gjithë fitoren për vete. Edhe nuk duhet të ishte në zgjedhjet 12 qershorit, 12 qershorit aman, që më falni 12 korrikut që bë kryetari i partisë dhe un këtu e kam pat problemin me zotin Berisha dhe me gjithë mbështetjen e zotit Berisha dhe jam ndar në nën shtator për arsye sepse edhe zoti Berisha dhe gjithë mbështetja e zotit Berisha, të cilët sot thonë që ne nuk e dinin çfarë bote Mehmeti, si që është historia me Enver Hoxhën, pra të shi nuk mund të pranoj një gjë tillë. Pra në momentin që gjërat do t'i themi që po, deri këtu është fundi, joja është jo, është mjaft, do t'a kishë mbytur. Pavarësisht kësaj, ne me nën shtator e mbrapa, që duke ditë fuqinë e zotit Berisha, dhe po t'ishte për problemet personale, që të futis në politikë, pavarësisht që për të rinë 2005 kam hyrë në sajtë demokratëve në mënyrë të fortë dhe kërkesë, i kam qenë drejtor në prokurinë e përgjishme, u kërkova dhe hyra. Por, t'ishe për personalisht do të zgjidhë zotin Berisha, por nuk kam zgjidhë zotin Berisha në atë, kam zgjidhur për një arsye shumë të thjeshtë, që të shikoj për para, pavarësisht problemet të cilat zoti Basha bëri gabim me mënyrën se si e bëri, si e lëndoi zotin Berisha, edhe ndoshta do të ishte një hakmarrje personale mas nën shtatorit, të cilët ai i kam thënë, nëse ke qenë shtrydhur, ke qenë intimiduar apo i kontrolluar nga zoti Berisha, ti nuk mund të vish tani në këtë moment dhe të japësh shkelmin në këtë lloj forme. Do ta kishe bërë shumë më parë. Të njëjtë gjë ja kam thënë dhe zoti Berisha në mbledhje grupi parlamentar, që po të isha unë vend zotit Basha këtë që ai e bën nën shtator do ta kishe bërë përpara ca vitesh, nëse ti ke qenë njeriu i cili imponoje vendimarrje apo në aktet e tij. Do të jemi të qartë. Pra ky dallon lideri. Pra një lider nuk mund të lindësh kohë paqe, por rritesh në kohë lufte dhe bësh lider në kohë lufte. Dhe Basha kishte gjithë mundësinë në kohë opozite. Pra zoti Basha ka humbur gjithë garat, legitimitetin për të qenë në krye të opozitës në tërësi, por unë nuk jam kur kundra që edhe zoti Basha atë grush që ka i të votave do të kanë vlerë. Por ama mos harrojmë që thash, nuk është zgjidhja e zotit Berisha për të kthyer në pushtet opozitën, por pa diskutim, zoti Berisha është zgjidhja sepse ka shumicën e opozitës. Pra edhe nga pikpamje, po themi matematikore, të bashkosh votat, do duhet që patjetër të jetë. Por kjo mbetet në dorën e zotit Berisha, sepse zoti Berisha tash ka arritur në një moshë, një pikuri, po të themi politike ekstreme, edhe mosha fizike nuk është do të gjykoj keq se un kam babain me të njëjtin ndjenjë si zoti Berisha, edhe e respektoj maksimalisht, edhe do të duaj që të jetë në krye të themi të qoshes për çka për demokratët dhe çka për vajso për demokratët. Por është ajo historia ose që tregoni do të duhet të kesh këmb këll që të heqësh karrocën dhe karrocën do ta tërheqin 3 apo njerëz me vitale dhe të cilët thash çfarë xjerrin ato dhe artikulojnë dhe çfarë imazhi kanë personalisht edhe çfarë mesazhi i përcjellin. Është shumë e vështirë të themi për herë të tretë të rikthehesh atë. Por do duhet që zoti Berisha mund të na apeloj, unë nuk kam humbur shpresën dhe mendoj. Do të kishte një zgjidhje. Mund të ishte kjo zgjidhja e federatës që diskutohet, që mund të ishte po themi kreu i kupolës së federatës zoti Berisha apo mund të drejtoj nga një treshe, me një vendimarrje 2-1 që mund të ishte kjo. Edhe ekipi për kryeministër dhe qeveri do të ishte një ekip i ri, i kujtoj që të thuaj qytetarët qytetar që nuk ka partia më nesër që do të marrë vendimarrje për ministër që do të jetë X-i apo Sidoni, por do të jetë ky kryeminist, do të jetë kjo qeveri dhe sigurisht strukturat pasaj do të zgjedhin, po themi në pjesën tjetër të poshtë të qeverisë. Kjo do të ishte rruga. Dashi shumë faleminderit për bisedën e sinqertë. Faleminderit edhe nga ana juaj Gjoj dhe kënaqësi ishte për mua, sinqerisht. Edhe për ne. Mirë, shkojmë publicitet, kthehemi vetëm pas pak.